Unë nuk kam dhe s'kam pasur kurrë lidhje me korrupsionin. Jo më shpirt jo për kokë tënde, se për kokë time jo, po për kokë tënde. Nuk ke lidhje ti me korrupsionin më motra. Harroje. Unë nuk e di pse të biem në qafë ty. Ka korrupsioni me ty më motra. Të ka gjetur ty viktima ai tashin. Korrupsioni edhe të ka mbërthyer ty ai tashin nuk çon më. Edhe prandaj, po jo ti më, ti më, jo më shpirt, jo, po ti s'ke lidhje me korrupsion, nuk je ti në ajo anë më motra. Nuk je fare ti. Ty të ka kapur të ka gjetur korrupsioni ty janë edhe hajde tashi të ka ngelur ty bela. Të ka ngelur ty bela kjo bela. E kupton? Jo ti. S'ke lidhje ti me korrupsion. Harroje. Vila, apartamente, jo më motre, jo, po s'ke lidhje fare ti. Po ça ka bërë korrupsioni, s'ka pasur ku t'i çojë ato 300 apartamente që ke ti janë. E ça ka bërë, t'i ka ngecur ty janë. Prandaj, S'ka ditur nga të veshë te Rama e mbushi xhepin Ramës, ai Berishës ja ka mbushur korrupsionin plot, e tash i ke ngelur ti janë. E tha ku të vjen të futemi te Bela, të futemi te xhepi Belës. E futët te ty. Jo me jo ti s'ke lidhje me korrupsionin. Ka korrupsionin me ty më motra, atë po luftojmë neve. Hajde.